Partia Demokratike ka depozituar në Komisionin e Posaçëm të Kualifikimit një audiopërgjim ndaj prokurorit Genti Osmani, i cili rezulton se ka patur biseda telefonike me një nga protagonistët e dosjes Babale, shtetasin Alfred Alizoti. Ish deputeti Ervin Saljani, i cili dorëzoi audion, hedh akuzat të forta për përdorim politik të prokurorit Osmani, i cili tashmë ka kaluar vettingun. Alo, Genti, si e? Po, pra, unë në një akëtë. Jo, Genti, ma prokuror, Genti, se të shabujem, në ujë. Kredi, e si e me e të mora vjetë në shpëtyra dhe mi, edhe dhe ti e shpakjeru me dokumentit e verifikimi. Një, po, mu të rojë si të njështë. Po, pa të mund si të shpyra. Pa, të e ka vendos vetë në përgjim dhe ka komunikuar po vetë në mënyrë miqësore, por lënë më pas asnjë lloj proces verbali, por pasur asnjë lloj dokumentimi të gjithë situatës dhe të komunikimit më të, dhe duket që është vendosur në mënyrë jo profesionale në shërbim politikës dhe të pa diskutim të ish-ministrit Xhafaj, i cili e ka presionuar për ta mbajtur në apelim, në kolegjin e apelimit, sepse në KPK e ka kaluar vettingun. Saljani thotë se disponon prej kosh këtë audiopërgjim të kryer me vendim gjykate, por ai vendosi ta bëj publike tani pasi organet e vettingut nuk reaguan në vendimin që morën ndaj prokurorit. Është një rast flagrant se si tregon që një prokuror në mënyrë jo profesionale vendoset në shërbim të politikës duke montuar një çështje të caktuar, pa diskutim që kanë pas dilema të forta nëse duhet ta bëja publike apo jo, dhe kanë pritur që institucionet vetë, prokuroria që e ka dhe gjykatat, ta çonin para organeve të vettingut dhe pa diskutim në të gjitha instancat që janë krijuar me reformën e rendërtësi, por duke pas asnjë lloj reagimi, jam detyruar që ta sjell sot dhe ta bëj publike për mediat për të prevaluar në çdo rast interesi publik. Sipas ish deputetit të PD-s Genti Osmani ka qenë një prokuror jo i zgjedhur me short për të hetuar çështjen Babale, por është vendosur me urdhër të prokurores së krimeve të rënda. E gjithë kjo sipas Saljanit është bërë për të manipuluar dosjen e trafikut të drogës ndaj vëllait të ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj.